вона ньо-меньо. Deci mi-am zis să prietenă mult. Pse ki duat të ndesh? Se muzika më janë në qëtë të qëtë të më. A, mu që tonë muzika jashtë? I gjama të më qëtë të më. A, so. A, oke, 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 nice, nice. Të gjojnë ty. Ani lojte, ta mujnë në honën, ta provojnë në fatin. Problem, problem, problem. Problem, problem, junge. Ja, gjithë shka bëhet. Basë mujnë të bëhet. Bëhet, kërë më sujkër, ja. Për më sikër, buat. Hej, Arjo, natën, natën, falimderim, nga zemën, nga zemën, nga zemën, falimderim. Natën, Arjo. Ej, mëre, që përna të regan të? Ich wollte nur höflich sein. Hm? Ich wollte nur nett sein, që të e thash natën? Ani, no, është pëse jo, pëse. Zë banë në më dyrë, për jo. Falimderit. Po, po, pak? Që kështu thonë? O, oh, herë tre e shqitash, okej, okay, da se se një gute shansë më të mujë ty. Të duha, pa me që të duha. Ka ta lula, sa mirë me ty, ku më ishë dypse me malësore, më lipshë 25 lule ki njerë i këto. Po gjithë se ka ma shumë shikush më rinë, unë i ka ma shumë shikush më rinë, 22. Atë so... Petë që të ishte? Ah, okej, okej. Okej, najse, pas në ditë vëllaj. Herë tre njerës, 48 sekunde herë tre. Ta mytë në krejtë që ta qojnë në hanë, horën. Me hajde në hanë. Që të është venë jemë, që të jetë, që të jemë. Nina, hona, se më njëti vërtet a hona? Hona. Hona, okej, najse. Ekzopshë. Në TikTok së më njojnë si hona, po kitë si hona. Po si se ka një, hona, hona, thune ku si kom një. Kuri me? Po, ba lojnë. Okej. Okay. Po, pa mytë, herë tre lojte, user, ku jeni? Lojte alës më lojnë. Po, po. Liu, pëdri nga zemë, pëllim dirët. O, pëdre. Opa. Nese, lojtë në omje me kozakin. Gjeng. Po, tje. Ku njerës, herë tre, kina se kina shvizu hiq, herë tre ishin, no. Qa, Kris Ilone, ja? Ka pëse vëpëm shtenim me fshni TikTok në gletë. Oh god. Ej, varum shisë alle gegen mich an lëmë? Ish, wow god. Bei mir jeden runde ich bin so. Glaubst du da glaubst du nicht? Qëta është malë sërës e gjithë në lanë, ty të është në lanë, që më kanë pikë këtë njësë. Aba pisë në ma zo, vala ish më sëllë në sagën. Oha. Kuku. Kuku. Allo, Pedria. Oha, u Leo, faleminderit. Valla njerë që shtë po ma boni bajat të këto këtë. Hej, bësë. Kuhu. Kuk, mit was für eine gift ich eine level aushtë. Das war süß, das war geil. E buni level me këtë me grand. Jo, gjen. E rriti level me elefant. O jam t'i u kryqa. Dhe prej të më me tonë. Du bizo bëzë, du bizo bëzë, i shvab ka du biz bëzë. E rrit me le, fa. Po fa, glik bënç. Kom të në dikona, jo. Glik bënç. E du biz bëzë. E ze ali, du biz bëzë, ja, ja, i bëzë bëzë. Pëdre, e me keqa. Po e të brëqa të një jo. O, zëtë. Ja, vëlla. Muaj, sot këtë do nga në bëhajrin. Këtë lona kam hongër, unë. E, qëfar kjerë e kje? Ki Range Rover? Ne, BMW, BMW. A, BMW? Pa, okay. Nur BMW. Po, njerës, krejtë, do këtë kreve ja këmë kaltë, së më pëllqinë shumë mërë që të kaftar. Ani, e qëfar e kite? Polo. Jo, tamen personal, tamen personal e kam fort fiesta. Tamen okay. Personal, ma është leshë shpia me. Po, po. E, këtët familjes është Audi.
Au di amo, i kum thon, familjes se po kom qef me gjet. A di, gjet kum thon me ulset kafta, po s'kna mujt me gjetën. A ne ndroj me temi se tush. Dhe mbek në pos. O ne kom pos, me qikit moderatorin tem, kure kom po këtë kërë, a beso me që ulset i kum po. Mu shumë më pëlqin. Ne asrin, e kom thiri, kom thon, lasës direkt hin fan, shkojna meher aty. Okay. I talin zofot anë me qëto ulset tash. Po më diqysh më ranë sënja, u pëtonë. Ja, shumë... E dhe shpe të të arsuje, valla. Duke të kirë majronë, më duke. Edhe pse është e zezë a zezë, a mu shumë më pëllqenë bulset e borda, ma të borda të shumë keqë mi mojtë, shumë të zorë mi mojtë, a pëden. Ja, pa shvarcës të dysta, se ti qështu në shqipë. Qere, shvarcës është neutral, shumë thonë, oj ka është... Qere shvarcë, e ka një të mirë që kur të shiq, e shet malet, në gjyre në zezë, në gjyre në bardhë, kjo është do të me lanë, a pëden, a mo mush për veti shumë më pëlqinë. Po, unë edhe kërën e kom të kaftë. Dhe më thonë edhe jashtë është i kaftë. So, okay. Është një bronë, kur t'i bja dili, është so bronzë, unë dina nakti së dynkla, dynkler e së bronë. Okay. Po, gjithka që se ka kërkush, ma interesant. A zitë kutasë, zitë. Dhe pëse nuk jem kështë... I ki e kjera veç hitë slak më i kjera, ama ullëset... Ashtu me valoja, beton, a bërë, ja. Gjen, ta o zemlë, natën e mirë, natën, nga zemlë për më dirët. A ka o dikur që ja merë që të edvinca që... Andra... Së të në gjujdo një luana, pe. Jo, nuk është të më të rejko në kjerë, po në gjyra kafte ullëset, du shumë duke se që të kjerë ma rënë, mu më duke të ashtë. Po, po, fix është. Se jo, kështu diçka nuk është lak më i kjerë. Edhe ka të dyshet me vëzit sekundar. Dhe të gali ti në sashin. O sa sot? Dhe shreptës. Fiti. Aso, kënë sashin, ja, më stash. EXKX 69. Das ist nicht mein Geburtsdatum, deswegen. Ja, kennst du die Torte, kennst du? Po, në gjashtit në ndë, beton. Po, ne kam, më do këtë në dhe të në ndë, kam... E ki gjashtit në ndë të linjë, jena? Jo, ne të linjë. Aha. Ja. Ne, abo di lojtë të fështenë së cvaj dojtik, ti calë 6-9. Na, 6-9. Ja, francesisht. A, ka të lullë në atë mund njës. Oha, halkin. Vedri, falim dhe. Tim Hona, falimet. Hej, që kjo Tim Hona, pej se kom lujt me tije, gjdo live ka supportu shumë, se dit pëse e veç shumë respekt, falimderit. Respekt. Për gjithë timin, te ikim. Kërte që pa anshme. Një lullat e. Qa? A këta e kina të gjithë anshme. Dhe lullat e në të vëndesh. Vesh kur të vind të mankone, i pas për ty na i të dajkosh. Njërë më zaron e se i kom 8 vitore. Jo, shumë e kom kërpën. Të bërë në disë o fëj. Oha, o le, o! O, alo, të thokshin, ha, po mosë më aprishe video, no, alo! Qa, dhe se vesh bojnë ha i kore. Kaka... Oleva, multimiliardjeri e vla, që a përra e ote? Fëllit qërë më nërështë. Ste milionera të zorë, vërë? Ja, ishte opshën. Ja, ishte bau?